Historia e hakmarrjes dhe lidhje të fatbalicit me të fortët e Shkodrës. Detajet e reja mësohen në lidhje me ngjarjen e ndodhur pak minuta më parë në Shkodër, ku është ekzekutuar me breshëri plumbash fatbalici 53 vjeç. Sipas mediave, ai është kunati Lulzim Kullës, i njohur si një nga më të fortët e Shkodrës, dhe i arrestuar pak kohë më parë pasi tentoi të aratisej nga Shqipëria. Po ashtu, Lici mësohet të jetë xhaxhai Muhammed Lici, të arrestuar gati një vit më parë si pjesë e një bande gjopvënësish në tregun e qytetit të Shkodrës. Por pavarësisht lidhjeve të tij familjare me të sipërpërmendurit, pista kryesore ku po heton policia është ajo e hakmarrjes. Fatbar Lici dyshohet se në vitin 2014 ka qenë i përfshirë në vrasjen e Astrit Kurmemajt, i dënuar me 25 vite burg për disa vrasje. Ai u vra në hyrje të Rogozhinës gjatë periudhës që mori 3 ditë leje nga burgu i Shënkollit, ku vuante dënimin. Dhe teksa kthehej për në institucionin e vuajtjes së dënimit, Kurmemaj, i njohur edhe me mbiemrin Gjipali, ishte i njohur për shpëtimin nga operacionet për arrestimin e tij, pasi maskohej në perfeksion dhe arrinte të kalonte gardin e policisë edhe kur këto ishin njësi speciale. Megjithatë, nuk përjashtohet mundësia që vrasja e Licit të ketë lidhje edhe me ngjarjet e fundit kriminale të ndodhura kohët e fundit në qytetin e Shkodrës.